Kim Kardashian ka bërë goditjen e radhës. Që e pak çfarë Sara? Në rrjetën e saj të marketingut të themi, sepse ajo ka një link saj veshësh, pra Skims. Le të themi, ka zgjedhur një grup personazhe shumë hot dhe shumë të rëndësishëm të fushës së sportit. Faktikisht Sara, dhe ajo shka surprizuar ka qenë fakti që janë meshkuj, sepse linja e saj ka qenë ekskluzivisht me linja për fitness, por për femrat. Sara, për gjithë format e masave të femrat, pra ka qenë shumë all inclusive, body inclusivity, pra gjithë përfshirja të gjitha femrave, por nuk kemi parë imazhe mashkullore. Dhe ajo ka zgjedhur disa personazhe shumë interesant dhe shumë seksi, Sara, sigurisht, për të pozuar për linjën mashkullore të intimos dhe të brandsve për meshkuj. Dhe ti, Sara, me siguri duhet të dish një informacion më shumë. Pa tjetër, e kemi parë fotot sepse Instagrami Kim Kardashian është një nga Instagramet më të ndjekur në botë. Megjithatë, vlen për t'u përmendur që kanë qenë personazhe të famshëm, një ndër të cilët Neymar. Pra, duket se Neymar nuk i mjaftoi në paratë që merr në Arabinë Saudite pas transferimit si futbollist, por kërkon akoma të fitoj edhe me modelin. Ndoshta Kim e ka paguar në një mënyrë tjetër? Jo, nuk besoj. Ja. Nuk besoj të jetë Neymar nga ata që paguhet me clearing. Megjithatë, sigurisht raport të bashkëpunosh me Kim Kardashian sigurisht që është një ndër shumë i madh, sepse është një emër, është një marketing i jashtëzakonshëm. Sigurisht e jemi duke bërë shaka sepse në momentet e këtyre bashkëpunimeve me marka Percy Gjorgjës, shifrat Sara janë maramense. Por ti e përmende Neymar, por gjithashtu kanë qenë dhe sportistë të tjerë. Neymar faktikisht Sara është i njohur ndërkombëtarisht. Dersa figurat e tjera faktikisht unë personalisht nuk i njeh sepse janë të njohur luajn futboll amerikan, njëri luan futboll amerikan dhe është Nick Bosa dhe gjithashtu personazhi tjetër ndërkohë luan basketboll dhe quhet Shai. Ajo ka ditur të zgjedhë disa stereotipe të ndryshme të meshkujve Sara, të sportit dhe figura shumë të njohura. E me siguri kjo nuhatje shumë inteligjente e marketingu e Kim Kardashian ka për të bërë të mundur që linja e saj e të brendshmeve intimos për meshkuj të shitet në sekonda si që ndodhë gjithmonë me produktet e markës e saj jo vetëm të veshjeve, por edhe të kozmetikës.